Ndërkohë, si e pritën ata shtatzaninë e vajzës? Ata shtatzaninë e vajzës nuk e kanë dashur asnjëherë, zot Jardit. Që do të thotë? Që ky fëmijë nuk donin kur që të vinte në jetë. Kur unë sot kam një mbes 2 vjeqe dhe është lumëturia jonë, dashuria jonë me madhe. Që unë pra të fëmijë kam shumë lidhje dhe ai fëmijë më mban gjallë. Ai fëmijë më mështon jetën, që unë po bëj më shumë se 2 javë nuk e kam parë me sy dhe t'i dëgjoj zërin. Në momentin që u thoni që nuk donin që të vinte në jetë, çfarë bën? Kur kanë qenë 5 muaj e gjysëm 7 zan, siç e thash, më kanë ardhur në shtëpi, kanë dashur që ta merrnin për një kafe vajzën, apo për një natë. Dhe? Dhe unë e kam lejuar, në një moment të rinusja, natën e parë, më merrën telefon ditën e dytë, o ma thot, a je më mirë, thot, a mund të rrje dhe sot, thot, se kishte kohë pavajtur ke familia e vetë. E i kam thënë, mirë biri mami, ti thash, ti mund të rrish aty. Edhe sot, por nesër do të kthehesh, sepse ti e di që unë nuk jam mirë. Kjo më thot, ma, ti mos ki me rak fare, thot se unë do të vinë në shpi. Në ora 5 mbas dite, ditës të dytë, më dërgonë nusja i mesash. Dhe më thot, o ma, të lutem, mund të bësh diçka për mua, thot, sepse familja ime nuk do thot që unë të vinë atë familja ty. Dhe kërkojnë, thot, të më shkatërojnë fëmijën, të më heqin, thot. Në ato momente, nuk e kam dashur me jetën time, sepse me zi e prisnim atë fëmijë, nga dashuria e tyre që kishin. E kanë bajtur nusën për 2 javë të tëra atje, e kishin quar në 3 doktorë për ta hequr. Asnjë doktor nuk e mori për sipër. Heqin e këti fëmija, dhe gjitha u bënë në polici, ku e jema dhe jati, kërkonin firmën time dhe firmën e djalit tim që ti ishte këtë fëmije. Djalim nuk e lejovi kur. Heqin e këti fëmije. Në qofë se juve tha nuk e doni, do t'jemi zoti tha që unë do t'arrit vetat fëmije.